Mirë se erdhe të dashur miq në vizionin e pasdites. Do të nisim javën së bashku. Jam shumë e lumtur që ritakohemi bashkë edhe për këtë javë. Shpresoj të keni kaluar një fundjavë të bukur. Një falënderim shkon edhe për Ekosoft që mundson emisionin ton. Ekosoft, jeto shëndetshëm. Megjithatë, siç u thash, përse të keni kaluar një fundjavë të bukur, mbase keni shkuar në plazh dhe mbase keni bërë shumë foto. Dhe në fakt pjesa e parë i dedikohet pikërisht fotove trupave perfekt në plazh, selfie dhe pafund dhe patjetër gjithë vajzat që janë tani duke rrugulluar trupin e tyre. Por çfarë ndodh? Krahas plazhit dhe fotove perfekte vijnë edhe pasigurit, vjen edhe bullizmi. Si bëjnë plazhet shqiptarët? A kanë turp sot apo s'kan? Sot do të prezantoj një panel shumë interesant. Unë pa humbur kohë prezantoj, filloj me Ana Haxhimali, që është gazetar. Përshëndetje Ana. Përshëndetje, faleminderit. Mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta. Redona Koçi, që është juriste dhe patjetër do të them komplimente se ke format fantastike dhe format bombastike. Shumë faleminderit për ftesën. Redona, mirë se erdhe. Edhe për komplimentin. Faleminderit, plotësisht merituara. Shumë faleminderit. Kemi patjetër dhe një bodybuilder, Olta Pilc. Përshëndetje Olta. Përshëndetje. Je personal trainer, bodybuilder, je të gjitha, je gati për në plazh, besoj, e? Po. Përshëndetje, mirë se ke ardhur. Faleminderit. Ndërkohë në Skype, nga Kosova, kemi edhe një gazetare tjetër, por është shumë seksi me forma perfekte, që Ndresa Krelani Qeqam, është me ne, përshëndetje dashur. Përshëndetje dashur, për juve dhe gjithve në studio, i përshëndes shumë. Faleminderit që jemi ne sonte. Do ndërhysh kur të duash, edhe unë do të drejtoj pyetjet, kështu që qëndro me ne gjatë gjithë kohës do të bisedojmë. Patjetër. Atëre, vajza, fillimisht ju pyes, a jeni gati për plazh? Ana, si e ke marrë sezonin e ri se pas karantinës? Unë nuk e kam ditur që duhet të bërë sa përgatitje, do me thënë së fundi po njëmë me këto përgatitjet. Madje para ca kohës postova një gjë në Instagram që kishte të bënte me si të kemi një trup për plazh. Një e para ki një trup dhe dyta prit për plazhin. Do me thënë kjo është parimi im në jetë, kështu po jam gati, kam qenë edhe ndimur njësoj gati. Pra ti nuk prit plazhin që të vish në formë? Jo, besoj se duhet më pëlqej vetja edhe ndimur, se në fund të ditës e shoh veten pasqyrë vetë, edhe nëse më pëlqen ajo që shoh pasqyrë, do pëlqej edhe atyre në plazh, ose s'u pëlqen. Nuk i ke këto komplekse, duke dukesh shumë e sigurt. Po pëlqen, është gjë e mirë. Nuk e di, nuk i kam, jam vjen mirë ndoshta që si kam. Super. Nëse është ashtu. Redona, ndërkohë ti sa përgatitje ke pasur gjatë vitit për të ardhur për atë muaj, le të themi gushti është ai që shpërthejnë njerëzit në plazh, besoj e ke filluar plazhin tani. Sa përgatitje ka pasur për Redonën? Për plazhin, jo përgatitje faktikisht, edhe unë marr spontanisht, po të merrem me trupin, merrem me palestër dhe besoj ajo është përgatitja më e madhe nga ana ime. Gjatë vitit? Gjatë vitit me palestër, po. Po pavarësisht se 3 muaj pandemie i humba këto 3 muaj palestër, por kam për nga një orë në shtëpi, më shumë jo, ishte pamundur. Ke pasur, ke marrë kile gjatë karantinës? Kam marrë, nja 3 kile po njerë. Dhe si arritë brenda pak kohë? Po, u futa sërish në palestër, me sforco, me ushtrimet ndryshme. Super. Mirë, Olta, e dashur, më thuaj tani ti një bodybuilder, je prej vitesh kampione, servit njerëz, më të rego pak për pasigurit e njerëz dhe fillimisht. Qëfar ndodhë kur të vinë në duar njerëz që duhet të rikëthejnë trupin në formë? Thonë, unë kam klientë të huaj dhe shqiptarë, po flasë presish për shqiptarët. Edhe thonë, duat të bëjt trupin për 2 javë, duat të heqë 15 kile, edhe 20 kile për 2 javë dhe 10 ditë. Êshtë e pa mundur. Këtë thonë, me një fjallë, shqiptarët kujtohen momentet e fundit që të bëjnë trupin dhe të bëjnë gati për plazh. Ndërkohë të mbash trupin në formë, është një gjë që duhet ta mbash gjithë vitit dhe duhet të jetë një rutinë e jetës tënde, sepse në fund fundit ka të bëjë me shëndetin tënd dhe kur dukesh mirë nga jashtë, normalisht e reflekton këtë, ose kur dukesh mirë nga brenda, e reflekton dhe nga jashtë dhe të dyja bashkë shkojnë me njëra tjetrën. Kështu që kjo është ajo më shumë ke shqiptarët që duan t'i bëjnë gjërat në fraksion sekondi sa më shpejt edhe duan që të kenë trupin perfekt nga qershori në fund qershorit për shembull. Ti e apasionuar pas fotove, Olta, në plazhë? Unë e apasionuar pas fotove, jam se normalisht për të treguar trupin ke një lloj pasioni sepse duhet t'ua tregosh dhe është një motivim për të tjerët. Po nuk jam aq e fiksuar që të thua që tani freksion në çdo moment bëj foto. Natyrisht kur përgatit, kur ke trupin të përgatitur dhe kur merresh me fizikun tënd, duhet ta shohësh edhe nga që e shoh gjithë ditën në pasqyrë, nuk kam nevojë të bëj foto më.
Super, super. Mirë, ta pyes pak Qeqen, nëse është e apasionuar pa fotove, mos u përgjigj fare Qeqja, sepse dim që je apasionuar. Po më thuaj tani, kjo formë që ke në trup, të trupit sot, ka shumë përgatitje nga mbrapa dhe është për plazh, apo gjatë vitit je e kështu? E dashur, tem të drejtën është kombinim i çdo gjëje nga pak. Tani ne duhet bëhemi real, se ne nuk është që hedhim fotot e këqija, ne gjithmonë i seleksionojmë nga 100 fotot që bëjmë, njëra duhet dalë patjetër e mirë. Edhe gjithmonë e hedhim më të mirën. Zbesoj që do ishte dikush normal edhe do të fuste një foto me një herë duke e bërë në këtë kohën modernë është fjala. Po mbrapa këtyre fotove të bukura që zhënë motra ime e doshu, Floka Krelani, që gjithmonë mi bën, edhe ajo disim thot rikë kështu, që ndronë kështu, pozicionohu kështu, po sa e përket edhe pamje se ka me thënë të drejten më shumë në gjene. Sepse nga që dhe babaj ka qenë futbolist, gjithë jetën është marrë me stërvitje, është transmitu dhe tek ne, pastaj edhe pjesa e stërvitjeve, kështu që të them të drejtën, në përgjësi janë kombinimi shumë gjërave. Po je person që... Po je një person që kudo që do shkosh do bësh check-in, do të tregosh çfarë ke ngrënë? Jo, e kam me disponim me të drejtën, më shumë edhe me se që më pëlqen. Nuk është të bëj jetë sekrete, po më pëlqen të bëj jetë private, një gjë që dalën shumë. Nuk jam person që bëj check-in-a shumë, varet dhe më dhe nga ambienti edhe nga ushqimi që ndoshta ma kapë syrin edhe më pëlqen diçka që është ndoshta veçantë. Ne në fakt teksa ti po flet, po shohim fotot e tua që ke postuar në Instagram dhe shohim që janë gjithmonë perfekte. Pra ti je në kërkim të perfeksionit. E tani, po në fillim me thënë të drejtën, në fillim të karrierës, kam qenë ashtu pak person më i ngushtëm në postime, por për perfeksion po themi ka motra ime që vazhdimisht më kritikon edhe më thotë që nga që je fytyrë publike duhet të kesh pak kujdes sepse edhe mezi presi njerëzit që gjejnë detaje të vogla me të cilat do të kuptoj, po janë gati për gjithçka. Po, mirë. Po tek e fundit, krejt kemi qenë të dukemi bukur, edhe krejt kemi qef të marim komplimente, por duhet mos të ikim realitetit. Duhet gjithë mund të shëndrojmë në kornizat realitetit. Unë jam person që bëj fitness, do shta 4, maksimumi 5 herë në javë, kështu që mund që të mbaj në disiplinë dhe vetën time. Super. Mirë, të pyes pak vajzat, ju jeni kaq të kujdesshme sa Qeqja në fotot? Për shembull, Ana, ti kur poston një foto... Unë jam rasti që nuk e sheh ndoshta 10... Nuk poston foton e parë që i del, po që ndoshta poston të dytën. Edhe pastaj mund edhe të pendohet edhe të afshimo mbrapa, po përgjithsisht kam në Instagram foto që më kanë dhënë mua një gjendje edhe kam thënë okej, kjo duhet të jetë në Instagram për ata 5 njerëz që ndoshta më njohin edhe e din se si unë jam. Kurse kur vjen puna pastaj për check-inet, unë kam një, do e quaj, nuk është problem, po kam një gjë që unë kur bëj qef, harroj të postoj, harroj ku kam telefonin. Që thonë zakonisht, ku kalon mirë harron të postoj? Nuk e di, jo, nuk besoj se ndodhë me gjithë, kam përshtypjen se ka edhe njerës që duan të dëshmojnë edhe të ndajnë me miqtë atë qefin që po kalojnë, ideja që ndonë që me mua nuk ndodhë, unë harroj ku kam telefonin, edhe përgjithsisht gjithmonë përfundoj duke u thënë shoqeve që o, isha dje në filan vënd edhe janë kështu, po hë, bërë foto, jo, nuk bërë foto, arroba. Po, sigurisht, ose janë kështu, po, e di pash storit, po nuk të pash ftyrën, pash vetëm njerëz, edhe qa bëja ti po ftyrën nuk të pash, kështu ndodhë përgjithsisht, e përgjithsisht ndodhë në kohën kur kaloj mirë, kur filloj pastaj trashëm, edhe nuk është se më pëlqen shumë, ma të filloj, okej, ma bëj një foto, se një që po kërdi dhe të mua. Morali janës është gjithmonë kur knajshësh harron të bësh foto, dhe nuk je para që e thua, ka të dohë. Jo, mua kështu më ndodhë, dhe me thënë, edhe nuk po them, nuk po e reklamoj si një gjëtë mirë, po që kështu më ndodhë. Êshtë diçka, po të pësë pak Redona ti kur bën plajsh, kur njësë është për plajsh, në valigjën tënde qëfar nuk mungon?
Nuk mungojnë rrobat e banjës, janë shumë të ndryshme. Mbi 10 modelet ndryshme. Çfarë vendosni në valixhen tënde ku nisesh për plazh? Çfarë zvendos më mirë të them? I marr gjitha që të jem e sigurt, them se po të lëndë gjë, them o bobo, e harrova këtë gjë pse se mora, pendohem pastaj. Që mundohem nga që dhe punoj me fotosesione të ndryshme reklamash, dhe që bëj dhe qefin dhe punën njëkohësisht. Takat s'mungojnë. Jo. Nuk absolutisht. Jo, jo se marr shumë taka, po ato të domosdoshmet. Për shembull, çfarë lloj take duhet të përdori dikush në plazh? Po varet, nëse dalësh ndarkë, sërish një klub afër detit, një minimaliste do ishte përshtatshme gjatë ditës pastaj me shapka. Je person që gjatë plazhit grimosh? Jo, jo, jo. Jo, jo. Në plazh del pa grim? Pa grim fare. Ja, edhe një mesazh. Për gjithatë që më njohin, e dinë që jam e pagrimuar totalisht. E sa mos jesh, normalisht do rrish për qejf gjatë ditës. Super, super. Mirë, atë grim në plazh nuk përdor, je totalisht natyrale kur del, edhe kështu duhet të bëjnë të gjitha vajzat, besoj. Edhe për mendimin tim po. Kështu atlete? Po. Me për të vrapuar për shkak të bën? Jo, vrapuar nuk e bëj. Nuk bën sport. Jo, jo, nuk bëj. Kur shkoj për qejf, shkoj për qejf. Edhe e mbyll atë. Po. Po nuk besoj se Olta ka të njëjtën përgjigje. Olta vazhdon sporti edhe në plazh dhe më thuaj çfarë merr ti në valizhen tënde? Normalisht digjoj vajzat që thonë që jo nuk grimohem, jo nuk kemi kujdes. Unë mund të them që 99.9% të gjithë vajzave shqiptare dhe të gjithë në përbot me fjalë kujdesen dhe kanë parasysh kur të nxjerrin një foto në Instagram apo në rrjetet e tyre sociale për të qenë dhe për të duhur sa më mirë. Unë këtë nuk e kam si kompleks, po le të themi që kam kujdes dhe unë futem pra ke kjo 99.9% që kur nxjerr fotot e mia të duken sa më sa pra fotot më të mira të përzjedhura. Në valixhen time çfarë mungon apo çfarë nuk mungon? Çfarë nuk mungon? Atletet nuk mungojnë dhe veshja ime sportive nuk mungon. Dhe çfarë mungon gjithmonë është gjithmonë make-upi. Unë nuk ve asnjëherë make-up sepse normalisht bëj sport dhe dua të ndjehem komod dhe dua të jem vetja. Dhe gjithmonë kur je vetja normalisht unë nuk me fjalë kur je një sportist nuk është se frekuenton shumë make-upin apo këto kozmetikën e gjërat e tjera. Shusha... Nuk i preferon? Ja, por, për pjesa e fotove, desha të thoja diçka që ke pjesa e fotove që mundohen të thonë që jemi sa më realiste dhe ka goxha, nuk mund të thua që është i përkas në realitetit, sepse she në foto që është komplet ndryshe dhe në realitet e she që është komplet ndryshe. Dhe kjo mdodhë pëthuajse me të gjitha që kam parë në realitet dhe i kam parë dhe në foto të Instagramit dhe por le të themi që rrjetet sociale janë një biznes sot dhe normalisht përderisa është një biznes pse jo pse mos ta përdorin dhe pse mos të pse mos ta bëjnë. Për realitetin, në fakt do të pyesa pak Redona se ti e ke Instagramin mjaft kuruar. Të ka ndodhur ndonjëherë për shkakun të kjo që thot Olta, të thon nuk je kështu si në foto? Edhe si e përgjigjur? Them drejtën asnjëherë. Asnjëherë. Nuk më ka ndodhur. Ose e bëjnë për të bërë like-a, ose realisht e mendojnë ashtu. Por gjithsesi, unë jam munduar gjithmonë të jem në naturalitetin tim. Pra nuk ka pa nuk keni pasur. Unë jo, domethënë, nëse ke për Instagram çfarë nuk shkruajnë, por në realitet jo. Normale. Mirë, Qeqa, të të pyes pak edhe për valixhen tënde. Takat nuk mungojnë. Librat janë? Edhe një herë lutem se nuk dëgjova. Për valixhen tënde po të pyesja, çfarë nuk mungon në valixhen tënde? Takat, librat, rrobe banjo patjetër, më thuaj pak. E dashur, të gjitha, do me thënë, unë edhe po jam person që dhe nuk është që marrë me vete shumë gjëra, mirë po, ato që i marrë dua që t'jenë unike, edhe që praktikisht më duaj që të ndihem mirë, jam rehat kur ulem, kur qohem, e kështu me radhë. Kam për shembull gjithsesi 2 ose 3 libra që duhet t'i marrë me vete, në mënyrë që të kaloj kohën në plazh, edhe unë jam person që s'kam qef kur shkoj në plazh, mos më flasin njerëzit. Mos më flas askush, mos më pyet askush sepse nga shkak të profesionit lodhem duke bërë pyetje, duke prit për zgjidhje për shkak profesionit e gazetarës, kështu që kur shkojmë plazh, duhet si dëgjoj valët e detit, edhe futëm në atë botë në time të relaksimit. Po, sa i përket, dhe më thënë, ndoshtë edhe kontrasteve të cilat i ta paraforsja kolegja, dhe më thënë, që në realitet ka femra të cilat duke ndryshe,
në realitet po në foto pastaj ka intervenime të shumta, un pajtohem plotësisht, është e vërtetë, patjetër që do t'i japim një intervenim fotove, por un i shoh gocat në studio, që i kam pa edhe në Instagram, tash po i shoh live dhe janë sikur yll botë që thoni ju atje, si kukulla. Ky është një kompliment. Po, seriozisht, nuk dalojnë fare, bile më të bukra, po më duken live. E kjo është një përparësi, por edhe është një fakt që nuk ka një për realitetit. Super, super. Vajzat e po të kemi komplekse të pasaj. Të falenderojnë, vajzat. Të falenderojnë, mërënim fjallën, falenderojnë. Rëdona, do të isua gjithka qeqes? Po të një të një gjoj, bëjmë dhe një komplimente të nga në janë. Super, mija, vajzat të komplimentojnë një atjetër. Oke, ja, kështu, për të febrës. Bravo, bravo, kështu që është mirë që një atjetër në ndishtë një dhe shifti si një realitet dhe pa atjetër në Instagram nuk pas këtë bëllim. Jo, unë duat me ndoj edhe këtë si qka... Si që ka vajza që oke është kryuar kjo idea, nuk janë ashtu, ka edhe vajza që realisht janë aqë të bukra në Instagram, sa që janë edhe njëtën reale që të shkreta të gjykohen edhe digjet i njomi në për të thatë kotë, sepse kemi rastin që eshe edhe është për njëti njëri edhe në Instagram edhe vetëm po ta gjykosh në një mënyrë njësi përfaqësore, e shef aty edhe tua që o, ajo, duhet këtë bërë një gjose i ka vendosur filtra ose është Photoshop, jo detyrimisht. Normalisht e jo, nuk duhet pa e gjykuar. Jo detyrimisht, po që... Mirë, ty pyes pak tani përsa i përket të doli dikur që është turp, le të themi të marrësh bukë me vete, dhe shumë herë nuk ishe të rinë të marrën bukë me vete, preferojnë t'ule në një restorant, ose mos kënë asë gjën nga shtëpia. Redona ti e preferon këtë... Sa do mund të duke dhe mësën e... Jo, s'ka mund si Redona mësa bëj, për unë e bëj, më përgjë dhe shumë bukë, djadë dhe mate dhe gjatë uthimit edhe për jalë kur shkoj, gjatë rrugës, më përqen më shumë shionë ajo sa t'ullëm restorant dhe t'ha. Edhe në plajsh mund të marrë është ta? Po mund të marrë varët dhe sa lejohet, ku mund t'jemi, më kupton? Po edhe në plajsh e marrë dhe unë se kam problem, s'kam komplekse fare. Nuk është turp të hash, më kupton? Nuk e di, mendoj se është të kesh komplekse është turp. Do me thënë, të marrë është bukë me veta e para me nëna tona edhe me gjyshet, me cilat ne jemi rritur që të kanë dhe në gjithjetën bukë me veta është e pa mundur të dalësh, apo të njistesh për jugë, apo për ku do pa marrë bukë me vete. Ndërtën se ku do hash. Se kur një qëfar merti, Ana? Varet, përgjithisht mua më pëlqenë shumë pushimet në kamp, në kamper, më pëlqenë shumë piknikët edhe detyrimisht kur bën piknik nuk mund të marrësh ushqim restorant dhe ta hash edhe të bësh piknik. Sigurisht kur iki për të qëndruar një resort ose për të qëndruar për të ngrënë jashtë do ha dhe unë jashtë, por që sigurisht që ka edhe raste kur ajo e marrë apo e të gatuarit diçkaje për ta marrë me vete, që jonë shumë herë më shumë se sa të ullurit diku edhe të ngrënit një vakti që në funditës vakti është po që e përgatit një dorë tjetër. Ka diçka për shumë që do vinte turp të merit me vete për të ngrën? Do në vinte turp. Buk, djas, domate, the Erdona ti e bënë, kështu që turp nuk është. Turp nuk është turp. Se duhet këtë turp për lidhur me ushqimin, do me thënë, unë këtë nuk të kuptoj dot, jo realisht, se edhe kryohen këto idet që është turp marrë është të, po ne vetë i kryohem, ne vetë i përmbysim, ne vetë e nëzjerim në mod një ushqim, ne vetë e iqim nga moda. Mas modës. Po një sportiste si Olta, qëfar bën? Gatuan vetë në pushime apo preferon restorantin? Unë t'i gjova vajzat për më parë dhe nuk e di s'kam parë në një vajzë që pak të në këto që njihen që marim bukë me vetë, mi fjallë. Nuk e di sa e vërtet mund tjetë, duhet t'i shikoj se... Nuk e beson, do më thënë? Jo, them që s'është e vërtet, sepse gjitha kur vjen pak të në ato plashe që unë kam parë që kanë shkuar dhe janë turru restoranteve. Ndërko, për mua, gjithmonë sezoni verës më ka kapur gjithmonë në përgatitje kompeticionesh dhe jo vetëm, po unë jam e kundër, ta me fjallë mua asë njëherë nuk më shetë të ullë në restorant, por gjithmonë me bukë në thojza me vete, se buka të ashi është një gjë nuk frekuentohet, nuk duhet a ha, me fjallë se nuk është e shëndechme, po më ke me ato kutit e mija të ushimit, gjithmonë me vete i kam në qantë, me fjallë, dhe tani po të shosh në qantën time është kutia ushimit. Pra, Olta, ti thua që Redona dhe Ana nuk dalin me bukë me vete? Jo, nuk e besoj këtë. Nuk e beson? Jo, është e pa mundur të mund të them diçka pse? Pa tjetër.
Unë nuk e besoj se, okay, mund ta marrin, po nuk besoj që do t'jen kaq të pakompleksuara sa ta hapin aty dhe ta hanë dhe të sepse mund të kenë frikën që mund t'i shohë dikush që po han diçka ose nëse do merrin bukë me djath dhe shalqi, siç është ajo e atërshme dhe domate. Besoj sepse pak a shumë njihen dhe në publik dhe janë gjithmonë të kujdesshme. Në rastin tim konkret unë nuk kam asnjë lloj kompleksi. Dhe unë nuk marr bukë me djathë dhe me shalqi, më vjen shumë keq. Tek unë jam fileto, oriz dhe brokoli apo shparak, pra ushimi im i përcaktuar gramatur. Por, kështu që nuk dua të bëj replike dhe debat, po nuk e besoj. Se Olta nuk ju beson, po se thot nuk e besoj. Që asë mos i besoj Olta se çfarë flet, tjet për atë punë, por që gjithsesi çdo njeri ka mendimin e vet. Jo, mendoj nëse do ikësh do bësh kamping dhe do bësh barbecue me vete do i marrësh se nuk do i marrësh restorant. Vërtet. Pastaj edhe për mua këto janë pushime, pastaj ai merr të rërat e detit, kjo është çështje tjetër se mund mos jetë komode ta marrësh. Taperin ose tasin ose më faqë të ndërpres, prandaj thashë pak më para që varet në çfarë vendi ku je, në çfarë vendi si, por nuk është turp, nëse më merr ria dhe këtë gjë duhet të ha ose më hahet kjo gjë, se duhet ta kemi kompleks. Ti shkon shpesh në Jal, the. Mund ta hapësh. Varet, shkoj më shumë gostatira se unë. Ta them sigur, po them diçka në këtë rastin konkret që pra sepse dëgjoja që bëhet me rër dhe kështu. Dhe unë personalisht nuk është se ha në shezlon. Normalisht shkoj dhe ulem diku dhe i them mundem dhe madje kam pasur pjestar dhe kolegë dhe miq që kanë marr diçka nga restoranti dhe unë kam thënë mund të ha ushimin tim e ulur këtu, kështu që nuk është se thënë që duhet ta hash patjetër në shezlon me fjalë. Normalisht. Po, nuk besoj që shumica e vajzave, aq më tepër vajzat e njohura dhe që njihen dhe janë publike, marrin bukë me vete në plazh dhe hapin pa me fjalë duke ngrën bukë me djathë, le të themi që nuk kuptoj diferencën e vajzave të njohura. Vajzave të njohura thotë ora. Jo, nuk e kuptoj çfarë diferencë kanë nga vajzat e panjohura në fund të ditës. Po sepse ato njihen edhe shikohen më shumë nga të tjerët dhe është ky kompleksi që u do të më shikoj dhe mbase mund të më bëj një foto të padëshiruar që jam unë teksa duke ngrënë. Për shembull, po që kjo ekziston që dikush mund të dhe mund të bësh meme ose ku e di unë me fjalë mund të nxirret ndalesh në këto portalet. Është ky kompleks edhe ky ekziston me fjalë. Ky kompleks nuk ekziston vetëm këtu, ekziston gjithandej. Bësh meme duke ngrënë. Ua sa turp Pepe ajo po hante. Sepse zakonisht thuhet pse ka marr bukë me veten, do të thotë që është personal publik e kështu me radhë. Po ta pyes pak Çeçën. Çeça, më thuaj pak për sa i përket bukës me vete. Ti je person që preferon, pa të edhe një moment dorës dhe në restoran, nuk ka si gjithë keqe, po të marrësh bukë, domate, djathë, me vetet, ka qëlluar? Të them të drejtë, nuk është neve puna ndjekim paparacit 24 orë, ose kemi kontrat me audiencën, që kemi një reality show edhe 24 orë nga përcilin se që ajmi duke bërë, dhe kjo nuk ka bëjnë fare kompleksi këtu, ne bëjmë kombinime, edhe marim bukë me vete, edhe hamë në restoran, sepse dita është e gjatë, edhe duhet hamë dy e një ditë, mu për vete, unë nuk më kohëm besh me një ditë, pra atë e marë edhe bukën me vete. Po do doja të shifja, Çeçës, do doja të shifja një foto me bukë me vete, me fjalë, ta nxirë dhe në Instagram, për shëmbullë. Mos nxjerri vetëm ushimet e rralla, po mund nxjerri dhe një gjë shumë normale që mund të jetë buka me vete, meqense e kombinon, për shembull. Dhe meqense thotë që është nuk e kemi kompleks, meqense thotë që se kemi kompleks, prandaj. Okej. Okay. E nderuar, kam bërë fasule, të më thënë edhe kam bërë aq të shishme, po. E kam hedhë në Instagram. Super. Edhe kam paketu me vete, edhe kam shku për shembull në drinin e bardhë. Së të unë jam, duke qenë që jam gjakovare, unë qysh fëmijë jam rritur në për ujra, bashkë me familjen time. Dhe kur notin e kam, dhe me thënë, pasion, dhe noti kërkon kondicion. Po të kesh kondicion, duhet të ushqesh edhe me bukë shtëpie, po nga njerë në restoran, pse jo. Edhe me fasulje. Shtu që nuk ka kjo fare me kompleks. Edhe me fasule. Kush ma shpollon në Instagram, lutem, edhe më shikon se çfarë po bëj. Domethënë apo postoj apo nuk po postoj bukë shtëpi apo jo. Domethënë nuk bën të ekzistojnë këto stereotipe pse jemi vajza publike ose pse kemi qenë të dukemi bukur e kështu me radhë. Po kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Në Shqipëri ekziston ky lloj kompleksi.
është e vërteta e dashur. Kjo është e vërteta e dashur. Ju hidhni vetëm ushqime të pasura, ushqime të ushqime të veçanta dhe ndërkohë kur vjen këtu dhe thua ti. Pra, jo, nuk flas vetëm për ty, po flas për gjithë shumicën. Tjetër gjë thoni dhe tjetër gjë bëni. Kështu që kjo është e vërteta. Am ke pa, ashtu do shtira pa, që ti ke dëshirë. Nuk të ndjek, sepse s'të kam kliente dhe nuk të ndjek, ndjek keq. Mirë, mos parajgjykosh. Jo, nuk parajgjykoj, po themi gjithë vërtet. Po, është mirë, mos ta parajgjykosh. Po themi gjithë vërtet në shumicën atyre që shoh. Po, am kuptuar, sepse do të thënë ja ku kem kuat, që un jam shumë ambientaliste. Edhe jam me zonja, kam disiplinë, kam jetën të organizuar dhe jam me zonja që ti bëjnë të gjitha të duken sportive, të duken glamuroze. Shumë mirë. Të duken që kam vën 5 kg shminka dhe i vendos, nuk është fare problem. Po. Jam shëti. Dhe fotot, nëse ke ndonjë foto dhe me fotot e dashur, nëse ke ndonjë foto që mund ta më dëgjoj. Nëse ke ndonjë foto që mund të tregoj dhe mund të ketë pak celulit, mund ta hedhësh, s'ka problem. Meqense thua që s'ke kompleks. Meqense thua që s'ke kompleks, pse nuk e hedhin vajzat shqiptare? Dakor. Ne po flasim, jemi 4 veta ta quajmë kështu 5 veta në studio. Po? Nuk bën ti generalizosh. Mos thuaj ke kompleks, hiqe nga fjalë. Jo, sepse ti the ne un jam pa komplekse dhe nuk është ne vajzat VIP-a nuk na ndjekin dhe nuk kemi komplekse. Por nuk kam parë asnjë vajzë VIP-e në Shqipëri që të hedhi një foto siç është e vërtet, ta hedhi. Ndërkohë shoh shumë aktore hollywoodiane që hedhin veten e tyre siç janë, me fjalë janë vetvetja. Kështu që Mirë, më shumë vetvetja. Kuptoj Oltën sepse po thot për një bot Instagrami dhe kuptoj ku e ka dhe qeqja patjetër me dhe vajzat. Doja t'ju pyes vërtet. Jo, do thoja që nuk është se më falë, unë për shembull kështu dukem tani. Edhe unë do të shkoj, do të vazhdoj punën, do të shkoj në stadium sepse kam komentim. Po bëj më kaq që po shkoj kështu drejt në stadium, jo. Është kompliment për vete, edhe është kompliment për stadiumin, s'ka gjë fare. Shkojmë edhe me tuta, me atlete, shkojmë edhe kështu. Shumë mirë. Çdo aspekt. Shumë mirë. Po Ana? Jo, po theja që jam e bindur që nuk kam se si, jam e bindur që nuk më ndjek edhe kështu nuk ka se si ta di që ka edhe persona specifik që bën një gjë tjetër, që ndoshta nuk është se reklamojnë gjë fare dhe Instagramin e kam për qef edhe unë me kem 300 herë në ditë me që postoj unë Instagram, nuk e dija e kuptojnë do të gjithë njerëzit, po unë vetë knashe. Super, vetë knashe. Redona një pytje, të përqenë më shumë të marrësh një apartament, një hotel, që poshë në camping, cilat janë pushimet të tua ideale gjatë verës? Jemë sinqerë gjitha nga pak, varet si të vjen dëshira për të bërë ditë shka. Pra nuk e preferenca, varet nga grupi me këjam, që farë bëj. Se bëjt dhe me familje dhe me shoqërin, pushime. Super. Ana, ti? Camping, dhe? Varet, po, më pëlqen shumë campingu, se është edhe alternativat që të ofronë, që është një gjë ndryshe. Pastaj kam përshtypjen se pushimet më bazike janë pushimet merr një hotel, rri aty pa dashur. All inclusive. Se vetë kjo pushimet më bazike janë ato ku nuk do duhet të mendosh asgjë. Kurse këto pastaj janë pushimet sik më aktive, të duhet të mendosh një dy gjëra vetë. Qoftë mënyrën edhe se si do ushqehesh. Unë preferoj normalisht rahatin, relaksin, e dua luksin, më pëlqen luksi. Dhe nuk do doja këto camping, këto nuk më duken shumë të lodhshme dhe kur thuhet fjala pushime, dua vërtet pushime dhe nuk dua as të shoh njerëz dhe as të më shohin në kuptimin që dua thjesht të jem relax komplet dhe luks. Pra më mirë në hotel dua. Urdhro? Në një hotel apo një apartament Airbnb ose jo, ka dhe apartamente që janë shumë, unë kam, me fjallë kam rastisur në Spanjë, që kam pasur apartamente dhe sepse unë jam e detyruar në pjesën e ushqimit. Normalisht që unë duhet të gatuaj dhe ushqimi duhet jetë gjithmonë të kun është kujdesi ushqimit që unë duhet kem gjatë gjithë kohës, pavarësisht para apo jo në përgatitje, kështu që, por në atë dëshirën time është që të jem në një kem një kushinjere që të më gatuaj në një apartament edhe... Ajo është idealja, pas taj flasë. Po. Flasë për diçka luksi. Qeqja, para se ta mbyllim me dashur, po për ty cilat janë pushimet ideale? Ole janë definitivisht kur s'do donte në një hotel që t'hante t'gashme gjëra. Por nga që pushimet tem të drejten, shpesh i bëj dhe me nënën time,
edhe ajo ka dëshirë se shpesh nuk i pëlqen edhe se çka gatuan këto hotel, thotë më mirë marrim një shtëpi të mirë edhe të blejmë gjërat jashtë dhe t'i gatuim vetë. Po i provojmë gjitha. Po ideja kishte me qenë definitivisht në hotel dorën zemër. Gjitha gati, gjitha gati. All inclusive. Mirë. Vajza, unë ju falenderoj që isha, unë përshëndes nga lart, falenderoj që ishe me ne sonte edhe pushime të mbarë. Mirë bashkë, më dashur. Olta, të falenderoj shumë. Redona, Ana, ishte kënaqësi që pata dhe pushimet mbara, ku do që të shkoni, relaksoni. Edhe me bukë me vetë. Edhe me bukë me vetë, s'ka asnjë problem. Faleminderit. Faleminderit shumë, ne do të shkojmë në pak më ndonjë bisedë, shihemi në pjesën e dytë. Në pjesën e dytë të emisionit jemi rikthyer në studio, siç e keni kuptuar, kemi një histori personale tepër të veçantë. Bëhet fjalë për një djalë që është i pari model albino në Shqipëri. Ai është Mario Prendi dhe sot me ne. Faleminderit që erdhe Mario dhe përshëndetje. Faleminderit. Faleminderit që më ftuat. Përshëndetje, ju si jeni? Është kënaqësi që të kemi këtu. Mario, 24 vjeç, albino i parë shqiptar model. Në fakt un kam parë fotot e tua tek Vogue Italia. Fillimisht do nis me një gjë shumë të bukur që do doja të dija si ka qenë kjo eksperiencë për ty. Atëherë, eksperjenca e fotove të Vogue ishte shumë rastësore, me të thënë drejtën, sepse un para 2 vjetësh isha një person që thjesht merresha me punën mia, nuk kisha asgjë të veçantë. Shkoja në Shkollë si gjithë tjerët, isha pjesë e gjithë pak a shumë. Dhe derisa më afroi një djalë një ditë nga Facebooku, më gjen. Ai quhet Renato Balla, është regjisor dhe fotograf, dhe më thotë që kontaktoi, më thotë që kam parë në rrugë, kam parë që je albinë i veçantë dhe do të bënim diçka bashkë. Okej, okay, unë pranoj. Si diçka interesante, nuk është se kisha një expectation, se nuk është se kisha ndonjë gjë të veçantë, thjesht po, kisha një pritshmëri dhe pse jo, shkojmë bëjmë. Atëherë bëjmë fotot e para, nisim fotot, ishin gjërat e zeshme, për mua ishin eksperienca të reja që bëj bëhe, se edhe ai fotografim ishin të dy e njëta moshë, më shumë ajo bëhë si një situatë misie që kalonim bashkë. Kuptoj. Dhe u bëndë më shumë si një eksperiencë e zeshme. Pasaj ai merët, i punon fotot, i hedhë, i qonë, edhe mas dy javësh më thotë, e, fotot kanë dalë të Vogue. Dhe unë isha, po unë që lidhe kam të Vogue. Se, nuk e dija, po, e ishte pabesueshme, po, dhe nga anë tjetër, okej, okay, kupton, okej, okay, kjo që kam vërtet shumë e bukur, dhe ishte, për të dy ishte shumë e bukur si eksperiencë. Pastaj aty e kuptova që aty u njoha, domethënë, isha njoha më parë në botën e modelingut dhe kam njoha dhe albin tjerë siç është ai që Lana Del Rey ka përdorur te videoklipi vet, ose është Bera, një albin këngëtar dhe model shumë i famshëm, ose është Thompson, një model që ka bërë për Calvin Klein-in. Pra isha njoha me to, po nuk është se kisha menduar njëherë që ti shkoj nga mbrapa kësaj vet. Kështu që kur më vjen kjo mundësi, unë pak a shumë bëhem, kuptoj që jam bërë pjesë e kësaj pa ditur unë. E nisi. Kështu nisi, e pastaj erdhi një ofertë e tjera, morëm një dokumentar vogël, edhe fillova aty e kuptova me një fjalë që tash unë jam pjesë e kësaj, do zdo. Të pëlqen si fush, do doja ta bëj edhe më vonë, sepse unë e di që ti studion për juridik tani. Po, unë jam në vit fundit master penal shkencor dhe e nisë shkollën, po dhe masi e nisë shkollën, më erdhi kjo mundësia modelingut. Ka shumë gjëra të bukura, ka shumë gjëra të bukura sepse je natyrë të kohës, shef vendet e tjera të kohës, shef njerëz të rinj të kohës, njihesh me shumë persona, sidomos të artit. Super. Dhe unë nuk është se kam qenë ndonjëherë afër me pjesën e artit. Kjo është hapa që ta bëja vetëm. Po pse jo? Mund të jesh një moment, të jesh full time. Po, tash mund të jem full time. Mirë, Mario, në Shqipëri nuk e di sa kemi shumë me këtë kondit gjenetike albino, nuk e di sa janë pak a shumë. Atëherë, numër fiks nuk kam, po unë gjithë jetës time që më kem njoft, rastësisht që në Tiranë është vendi me qytetin popullsi më të madh këtu, nuk kam njoft më shumë se 5 ose 6, që mund të jem hasur me ato. E kuptoj. Janë shumë njerëz kurioze dhe unë po ashtu jam shumë kurioze të di për këtë, le të themi, sa herë gjithmonë thuhet për një bullizëm, thuhet gjithmonë për një paragjykim. Tani, gjatë jetës tënde që në adoleshencë, le të themi, ose kur ke filluar të kuptosh që je i veçantë? Ok, që jam i veçantë, kam filluar të kuptoj që i vogël, se më jam rrit shumë me mamën dhe motrën dhe shoqet e mamit ose shoqet e motrës thoshin ti çn dorkohës që më shihshin mos si top vogël bardhë, ishin ndonin prekën, ndonin thoshim se si kam flokë si ty, se donin ti bën flokët e bardhë. Edhe pra gjatë jetës ka pas parajgjykime sigurisht, po ka pas edhe parajgjykime mira, parajgjykime të tjera, si çdo gjë e veçantë shikohet bien sy dhe është diçka e veçantë, është diçka ndryshe. Unë këtë kuptoj dhe këtë kam përqafuar.
Dhe... E ke përqafuar herët, apo po, kam përqafuar... të desh pak... Jo, kam përqafuar që herët që fëmi. Po, pasaj e kuptova që... Se ku isha fëmi, isha shumë i mbrojtur nga gjithëra. Pasaj, kur vjen periudha adoleshencës, ajo është një pjesë pak më vështirë. Sepse shkosh në shkollë, kupton, dhe shkollë në këtë moshë, gjithë duan të jenë pjesë të turmës, asnjëri nuk do të jetë veçantë. Pakën për njerëz të tjerë. Dhe çdo kush i veçantë cilësohet dhe kanë tendenca njerëzit që të kenë një qasje ndryshe ndaj tij. Dhe shkon gjimnaz, domethënë ndodhet rëndom që do të zihesh me çuna sepse të ngasmonin për këtë gjë dhe unë nuk kam qenë asnjëherë një natyrë që e ndrojtur ose e mbyllur, gjithmonë luftoja për timen ose për drejtën. Dhe jo vetëm për vete, por edhe nëse dikush tjetër ngasmoi, është një fenomen që ndoshta edhe kjo është arsye pse vazhdova për drejtësi, po është diçka që e padrejta më duket shumë e keqe dhe negative dhe shkoj sulmoj atë gjë. Edhe gjithmonë, edhe pse ngacmoja se edhe pse u parajgjoja për keq, në gjimnazun kam pas grup shoqëror shumë mirë, ndoshta ka qenë kjo një diçka e mirë që më dha, më që kisha shok, kisha shumë ngushëm, kisha shoqe. Edhe pavarësisht në fillim kisha tendenca që t'u parajgjoja për keq, gjithçka u shua. Ushua me kalimin e kohës. Po, ushua me kalimin e kohës. Dhe pasaj herdi vindi dhe paragjykimi për mirë. Sepse kishin njerëz që mendonin që thjesht kur unë artikulova se flisja pas imjinin, pra sepse një person kur shikon diçka të ndryshme, ke një dhe do shkosh t'i afrohesh asaj. Po. Pra vetë ndodhin dy gjëra, ose do mahnitet shumë nga kjo gjëja ose do zhgënjej shumë. Edhe kur njerëzit vinin të afrohen, që prisin që un jam një person normal, po ato thjesht prisin diçka ndryshe, kupton? Dhe kur un flisja, kur un shpjegoja, un kam pasur diçka që gjithmonë gjërat që i bëja kishte dëshirë të bëj, i bëja mirë. Edhe kur flisëm për gjërat e mia, se për shembull lexoj psikologji shumë edhe un flis gjithmonë për gjërat që bëj mirë. Nuk flas për diçka që të bëj dot. Edhe në fund fare dilte ideja që ishim të mahnitur në një anë tjetër që u hasa mirë flas me ty sa ndryshe është edhe pra ka dhe paragjykim për mirë. Patjetër, patjetër. Pra këto njerëz këtu kanë arritur që gjithmonë ka pas përqindje dhe gjithmonë do ketë. Dhe unë nuk e mohoj këtë gjë sepse edhe unë fundi kur shikoj diçka ndryshe, e shoh me një sy më ndryshe normale. Dhe diçka veçantë dhe ka pas për mirë dhe për keq. Mirë, e shoh që e flet më shumë lirshmëri, po për te çështjes sociale, le të flasim pak për albinizmin që vjen edhe me një serë problematikash fizike. Po. Ti je hasur me të tilla dhe nëse mund të na e shpjegosh çfarë problematika fizike mund të ndodhë. Dy janë problematikat fizike që më të rëndësishme është problemi që mund të kesh me shikimin. Me shikimin. Po, nuk do të për gjithë albinën kjo, por është për shumicën e tyre mund të sjellë probleme me shikimin, duke qenë nga mungesa melaninës, ajo që nuk na lejon të kemi ngjyrën lëkurë. Është ndodhet tek syt dhe kjo mund të sjellë probleme me shikimin. Dhe problemi me shikimin kam pas problemin gjatë jetës, për shembull kur isha në gjimnazë kështu, gjërat që shkoheshin në tabelë nuk ishin ato tamam. Do gjë apo unë gjithmonë kam pas shok ngushtë nga afër dhe këto i zgjidha në një mënyrë ose një mënyrë tjetër, se njëri për shtatë, kupton, edhe nëse nuk shifsha dot ushtrimin, ma dërgonte diku tjetër. Pa pas nevojë që unë të etiketohem si veçantë zyrtar ose diku tjetër. Thjesht kam punuar shumë me këtë. Kurse gjëja tjetër është që kjo është ndonë fare, por nuk është se ka vetëm Albina, ka çdo person që e ka lëkurën më të bardhë, se Shqipëria rrifet shumë nga dielli dhe dielli është pak problem. Qëse unë do rri për një kohë gjatë diell, atëherë ndodh që më kap dielli dhe bëhet lëkura shumë e kuqe dhe digjem shumë. Kështu që nuk kam çfarë të bëj, do shkoj gjemoj hijen, sepse hija është nga ana tjetër e rrugës, shkoj nga ana tjetër. Po çfarë masash merr ti zakonisht? Po rutina jote sa ndryshon nga dikush që nuk është Albin? Nuk ndryshon ai shumë, me thënë drejtën. Por nëse un do dua të shkoj në plazh, që un mos shkoj në plazh, thjesht do kem kujdes që të rri më shumë hijen çadër, përdor më shumë krem, përdor kremin me mbrojtje më të madhe, mos ekspozohem shumë ndaj diellit, mundohem është kjo gjë që mundon të rri sa më shumë hija, sa më ambient më pak drinja kjo. Kjo është domethënë pak a shumë që ndryshon. Mirë, ajo që do duhet pyesja është edhe, le të themi, për punën, punësimin tonë. Ti je ende në master, nuk e di, ke provuar ndonjëherë të kërkosh punë? Po, sigurisht. Kam provuar dhe kam punuar më parë. Kam ndonjë gjë ndryshme, kam punuar. Merrem me shkrim, marrem përkthime, jam marrë më shumë gjë ndryshme. Po. Okej, nuk ka qenë në 80% rasteve të mia me për punë nuk ka qenë problem. Po. Por them drejtën, më ka ndodhur vetëm një rast, këtu që nga gjithë gjërat që kam provuar, më ka ndodhur që unë doja të futesha në punë në një promocion që janë nga këto që shkojnë për qytete të tjera që shpërndan kartë vizitë ose shpërndan gjëra ndryshme për kompani. Edhe shkoj për të aplikuar,
Edhe pas se shkoj për aplikuar, dikush më thotë që kot lodhesh të aplikosh sepse ato nuk duan figurat veçanta aty. Nuk duan dikë, nuk duan dikë që të bien sy. Duan njerëz normal. Po. Edhe ky ishte, ky ka qenë rasti vetë i vetëm kë... Unë ndjeve keq në atë moment? Jo, nuk u ndjeva keq të drejtën sepse mendova që nëse ti bën promocion dhe ti do më shumë njerëz që të vinë këtu, pse nuk merr figurën e veçantë? Sepse ne këtë bëjmë. Po. Pra media këtë bën për shembull, që ne shesim figurat e veçanta. Se figura normale të gjitha kanë tërkos. Më shumë nuk u ndjeva keq për vetëm, më shumë ndjeva keq që kjo mendësi është pak shumë e vogël. Prandaj kjo është gjëja e parë që kur unë më etiketonin si modeli par albin, mua më pëlqen, por nga ana tjetër them, pse duhet të jem modeli par albin në Shqipëri? Sepse ja shtetet janë kanë vite që përdoren shumë, po. Përdoren janë shumë të rrirë. Dhe vetëm kjo moment ka që, domethënë, ai momenti që do punsohesh. Po, më çka më çka provoj tani po. Ndërkohë me të tjerët albinët, nuk e di nëse i njeh edhe personalisht, si e kanë rutinën e tyre? Janë po ashtu si ty që duan të punojnë, studiojnë, kanë ato problemet e vogla fizike? Okej. Okay. Atëherë, gjatë jetës kam njoh disa njerëz që kam pas kontakte, jo dhe shumë të drejtën, po pak shumë po i kam vënë, domethënë, gjithë kemi pasur një problem që ndjell nuk është se rrinte pak me sëmund mbyllur ose kështu gjëra dhe mund ta shikoje që kishte marr kremin me vete dhe edhe kjo gjë për të mbrojtur nga lëkura, po për shembull ditë këtë gjë tjetër që model tjetër një person tjetër albin që është që para shumë kohësh ka qenë një figurë shumë e arritur në media shqiptare, që ajo ishte albine ose është, më fal, është akoma albine. Edhe po ajo asnjëherë nuk njihej albine, se gjithmonë kishte lyer flokë, kishte lyer vetat edhe është bër. Ti ke menduar ndonjëherë të ndryshosh lukun tënd? Kam menduar ta ndryshoj, po jo për faktin që nuk duhet të jem kështu, se edhe kisha bërë shumë kollaj, thjesht mund të futesh në klimë një diçka, një nuancë të errët edhe mund ta kisha bërë me kohë. Po kam menduar ta ndryshoj vetëm për pjesë që kam pas plane për një modeling, po. Po. Bado gjë kështu, por çdo arsye tjetër jo, sepse e humb veçantën pse. Ajo që më bën shumë përshtypje dhe para se të mbyllim do doja që ti ta shprehje këtë gjë që ke një forcë që dukesh i pamposhtur, le të themi, edhe ke një forcë që të buron edhe je shumë pozitiv, Mario. Më trego pak gjithë kjo forcë nga buron. Sinqerisht. Unë s'kam bëllë akoma edhe se di nga buron kjo forcë, por kam i bindë shumë fort. Mendoj që njeriu strukturohet në disa faza të rëndësishme. Faza parë është se si të ushqen që kur i vogël. Unë kam pas fatin që nga mamaja ime të kemi një rritje ose një integrim që më ka ushqyer gjithë gjërat që unë kam një pjesë të fortë karakterit tim. Pastaj unë kam krijuar diçka tjetër. Por kjo ka qenë baza ime. Pastaj gjëja e dytë ka qenë dëshira për të ecur përpara, jo për të qenë maj, po për të parë gjëra të reja, për të njohur gjëra të reja, për dëshira për zbuluar. Natyra ime kurioze, pra. Kjo është gjëja që nuk lënë se më duket shumë vogël bota mërzitësh ti se janë ndryshe ose kështu. Çdo kush është ndryshe. E cilat janë projektet e tua? Ku është e Mario veten pas 10 vitesh? Do mbaroj shkolla, mund të merresh me modeling, po ti ku ëndërron të shkosh? Atëherë, nëse do të flasim për një ëndër, nuk ka rëndësi në cilën fushë, se mund edhe në fushën drejtësisë, edhe në fushën modeling ose të dyja ose mund të jetë diçka komplet e re, diçka komplet ndryshe, por qëllimi është që influenca ime të jetë pozitive. Që unë kem pas një influencë pozitive, ta kem ngritur veten si një person në anën intelektuale dhe në anën shpirtërore, pra tarisht ta ushqesh veten tate dhe t'i japësh gjërat më të mira që mund t'i japësh. Kështu është, domethënë, këto janë planet e tua për të ardhmen. Po, asnjë plan. Domethënë, çdo plan, çfarë do që të jetë, duaj që unë çfarë do që të jetë, të ngrej, si nga ana sociale, dhe nga ana personale. Të ardhmen e shën në Shqipëri? Beson që është e lehtë? Jo, nuk është e lehtë, po që bësh një zgjidhje siç e bën shumica e trinjve sot, që hajde hedhim letrat ikim në Gjermani, më duket sikur po dorëzohesh. Dërsa ti jo, dorëzohesh. Deri tani jo. Super. Në fakt nuk duhet të dorëzohesh, Mario. Dhe unë të falenderoj edhe njëherë që erdhe në studio për këtë intervistë. Që e ndave historinë tënde me ne dhe shpresoj tani unë ta uroj që edhe modelingu mos ta lësh, sepse është vërtet i bukur edhe ti ke bërë foto shumë të veçanta dhe pse jo shkosh edhe më lart. Faleminderit shumë. Faleminderit Mario dhe suksese në çdo gjë që të bësh. Ne do të shkojmë në pak minuta publicitet, shihemi pas pak.
Shumë të rinë kanë kthyer syt nga trendi më i fundit që quhet mashup, që do të thotë gërshëtimi i këngëve shqip me këngët e huaja. Në fakt Shkelzen Sahiti është njëri prej tyre që numëron gati 40 milion klikime në YouTube për shkak të mashupit që ka bërë. Shkelzen, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe në vizionin e pasdites virtualisht. Të falenderoj që ke pranuar ftesën. Fillimisht do na tregosh çfarë është mashup edhe pse ke vendosur ta bësh. Po, mashup është një farë trendi që pat ekzistu para një dy vitim. Edhe unë pat shkru një farë gjallë, kom një farë plani. Ajo është ka anë e Arabis, ka e Irani. Unë ka shenu a përbojmë një farë mashup e bojmë me kongë të Gjermonis edhe me kongë të këtynve të Kosovës. E bojmë mix, e firum edhe një femën, bëhet pak ma interesant. Dhe me dhone pat unë bojë dhe kërës kina besu që vënë bum ka të shumë. Në fakt ka bërë shumë bujë, le ta themi, por ne kemi përmbledhur në një insert të vogël disa nga performancat që keni bërë ju të tre, sepse jeni tre veta, me këngë shqip dhe me disa këngë gjermane. E ndjekim insertin dhe më pas vazhdojmë intervistën. Okej. Se dashnin ti me garante ke Adin sa jom tu e ndje Për ty sa her e onde Magish, magish, tu besu magish Tu vet sa bas mish Magish, magish, tu besu magish Tu vet sa bas mish Kur më shofin e nro Më pysin qabone, qabone Tregom që sa se mi pa Më pysin kur dole, kur dole Prata një shabdama shumë një shtajna Ab ke pak Ja ich hab damals schon die Kripo sab gefuckt Alles ist okay, solange der Brat dein Scheine macht Und wenn ich will, mach ich fünf Songs in einer Nacht Po pasha jiden, me ty të ngull, që mgoni si gjithi Po pasha jiden, nuk um dit më rejt, a ku më dhënë vërtiten Immer noch jeden Tag Stress, wie du siehst Immer topfit, denn ich steck bis zum Ziel CLS, Bravos, check Louis V Viele Kunden warten, test Kokain Bam. Hey, Team Se ike, cërin dhe shpirti ma fike E kum diti nuk vjen mo As një e nuk kom e klon gjanem Po ati jetë nuk e du gjanem As një e nuk kom e klon gjanem Lau, lazi voj misha le kin Trau, vindon për më tretë se më qin Rau, ja ja ish për në mëjnë bim Ich bitte lass uns noch chillen Baby lass mich nicht alleine Betäubte Gefühle von Kreide Aber es war nur ein One-Night-Stand Flüstert sie leise komm mit Leute mir Kim mit dir war das nie Kim mit bitte die Shkelzen 42 milion kanë qenë klikimet në YouTube, apo jo? Po, se kena prit kur. Tani të pyes feedbacku ekonomik si ka qenë nga YouTube-i? Edhe një ardhur, no? Feedbacku ekonomik e të ardhurat nga YouTube-i si kanë qenë? Shumë mirë, shumë. Mirë, Shkelzen, prej sa vite jeton në Gjermani ti? Unë kom lindë këto. Ke lindë në Gjermani? Po. Po, më sa duket të jesh shumë i informuar me çfarë ndodh me tregun muzikor shqiptar, se ishin kryesisht hitet e fundit këto që dëgjuam. Po, më ngri më shumë dyshysh, ka vendi jem i familjes. Aha. Po, me muzikën merresh prej vitesh, është diçka që e bën për qef? Me muzikë ja kom nisë, po besoj para 10 vjetë. Aha. Dhe çfarë? E tani çështë çdo të shku të naltë. Mendon të bësh një karrierë solo apo me dy të tjerë që pam? Jo, solo, 100% solo. 100% solo? Kjo kënd është... Kjo kënd rasisht, rasti e kena bërë, të kuptan. E keni bërë të tre, por ti mendon të bësh një karrierë në Gjermani? Po. Ka një kompani që të menagjon aktualisht? Jo, për momentin jo. Krejt vetë. Por si jeshe e ta një tregu në Gjerman? Mund të pranoj një tjetër, një shqiptar thjesht, sepse nuk është e letë?
Po, pse jo? Nuk ka problem. Çfarë po përgatit? Për momentin i kam do kong shumë të forta, e kam edhe një farë projekte me një francez, që ta shtelë si aktualisht edhe një muaj dy, veç edhe video në kam e bo. Që ajo kong, besoj që bëhat kong nga kështu hit is i verës kësë mend. Të kësa i verë, kështu që shumë shpejt do t'a lanqosh? Po, 100%. Mije, po nuk e di, ke menduar të këndosh 100% Shqip nga fillimi deri në fund, jo gjermanisht? Bo, jo, s'ka menduar dhe. Po pse? Shumë e qitë një kong 100% Shqip, ka problem kështu me qef, po kështu me shku në sto, kështu 100% vesh Shqip, nuk më menduar dhe. Jo, se Shqipe në fletë shumë mirë, pse mos të këndosh dhe Shqip? Se në basa mund të bësh i famshëm edhe në trojë shqiptare. Po, normal që ashtu i shkohë më mirë, në abëndin dy shtetet. Shumë më mirë i shkohë. Edhe Qep edhe Gjermanisht, abëndin mi morë dyat me vete. Po, ka të tjerë në Gjermani si ju që bëjnë me shap? Po, plët, masi kërë dollë me shopi jonë, krejt ju në flukë, po krejt. Ej, sa me shopët ju ndollë mas këtë me shopët tunë, nuk është normal. E si të duke? Edhe shumica e me shopët që i kanë qita ta, krejt bom kanë bo, edhe të atyve. Vesh, si e ju një ju, kërë. Po si të duke? Nuk të pëlqyen? Po, shumë. Ka pos do që i kanë bo do tërqysht me gjermonisht e shqip, shumë fort i kanë bo krejt, respekt. Tani nuk e di, ke ndërmend të bësh një mashup tjetër? S'besoj. Nuk besoj që vazhdoj me mashup, se unë jam kështu, kam qef me kong star në vete, ju vish me bo mashup, mi marë kong djeva, më kuptan. Mirë, është një fillim i mirë, nuk është keq që në fillimet e tua të kesh 22 milion klikime me një mashup. Ti mendon që do kesh njësoj klikime ka shumë edhe kur të këndosh vetëm? Njerë ju, s'besaj njerë. Ajo është jashtë normale, po ta 42 milion nuk është. Zmën është mi marrë që të ditë, vishë, bëhajtë. Po, kështu ka dalë ka dalë të shku të natë, besaj po. E kuptoj. Nëse do më krasoje, tregun shqiptar dhe tregun gjerman, kush të pëlqen më shumë? Dhe si do, qëfar mendimi ke? Na, mu më pëlqen 100% më shumë këta të Kosovës e bëjnë muzikën shumë matë forë se këta të Gjermanisë. I kanë melodijat shumë matë mira, i kanë tekse shumë matë mira. Apet këta të Gjermanisë, ma shumë ja futin. Po mirë, ti me sa duket karirën në Gjermani dhe e bësh? Po, prapë edhe, apetin, si këta shumë këta Ardian Bujupi, Azeti, dhe këta i kanë dy venët. Aha, e kuptova. Mirë, Shkelzen, unë të sugjoj të bësh edhe një mashup tjetër, se fati sukses, mos të dorëzo, pa tjetër e bëj edhe karjerën solistike, dhe të falenderoj shumë që ishe sonte me ne. Faleminderit shumë, kalofshi mirë. Mirupafshim, faleminderit. Faleminderit, ciao. Të dashur miq, ne do të shihemi sërish nesër, në orën 17:50 në ekranin e Vision Plus. Mirupafshim. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Visioni i pasdites, juftoj të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus duke bërë subscribe këtu.